që mendon sot se është i fort, se ka arrestuar Sali Berishën dhe ka përjashtuar opozitën, ka marrë ca kukulla aty që i e purdha ta ulan balla, edhe se kur të vinë parlament, ta ketë qartë që unë se di se kur, nuk jam i sigurt se kur, për jam i sigurt që kur t'i vi dita, edhe i e rashur do t'vi. Dhe ju që i shkoni pas, mendoni dhe ju fundin e ti dhe tuajnë, po uroj që para se t'i vi fundi ati, t'ju këtë marrë me radhë gjithë dhe juve si ka bërë me ata që ka pas ma afer. Zonjë, ky nuk është parlament dhe ju e dini shumë mirë këtë. Vetëm pamja këti parlamenti flet boll për ata që duan shofin dhe për ata që duan të gjojnë. Nëse ju gënjen mendja se kshu do ecni në rrugën tuaj thash me ca që keni marrë këtu për turpin dhe faqen e zez tyre, e keni gabim. Thash, diktatorët një fund kanë. Lejni të ambuloj shurra, shefin tuaj. Mos i shkoni pas. Nuk ka parlamentu, derisa të vendoset normaliteti, t'i jepen drejtat kushtetuese opozitës. Hajdeni në orën 8, në 7 mëngjesit, kur t'ju japin urdhër, po parlament normal harrojeni se keni.